Pas denoncimit të Reportv se kabinat elektrike me dyer të hapura në Tiranë janë rrezik për jetën e banorëve dhe endacakëve që i përdorin ato për strehim, ka ardhur edhe reagimi i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Në këtë kabinë të tensionit të mesëm në rrugën Zef Jubani, OSHEE ka marrë menjëherë masat për ta siguruar atë, duke e kyçur. Në njoftimin drejtuar Reportv, OSHEE shkruan se po ndjek me shqetësim situatën e dëmtimit me qëllim të kabinave për qëllime të ndryshme nga persona të papërgjegjshëm. Pavarësisht masave të marra, siç është rasti i kabinës në fjalë, ku dëmtimi i saj është kryer disa herë, persona të ndryshëm nuk marrin parasysh rrezikun e paralajmëruar në sinjalistikën e vendosur te dera. OSHEE vijon ta ketë në fokus sigurimin e kabinave, jo vetëm duke investuar në pajisjet e reja, por duke mirëmbajtur edhe të vjetrat, sqaron OSHEE. Nga lajmet e kronikës së Zezë janë njoftuar plot rastet personave që kanë humbur jetën pas kontakteve që kanë pasur me linjat elektrike. Rasti më i fundit ndodhi në rrugën Minepeza në kryeqytet, kur i gjel spatoku endacaku 36 vjeçar që jetonte prej vitesh në kabinë elektrike, humbi jetën nga korrenti teksa futej në kabinë.